Skemat e mbështetjes në buqësi për vitin 2014 janë prezantuar për fermerët e rrethit të Beratit, të cilët janë njohur me mundësitë që tashmë kanë për të qenë përfitues në shumë prej sektorëve të kësaj fushe. Në takimin informues që është zhvilluar mes përfaqësuesve të Agjencisë për Zhvillim Buqësor Rural dhe fermerëve të rrethit të Beratit, këta të fundit janë sqaruar mbi dokumentacionin që duhet të plotësojnë për të përfituar nga këto skema. Neve presim që fermerët të formalizohen. Ata duhet detyrimisht të regjistrohen dhe të çdo lloj prodhimi ta shesin në pika grumbullimi, që të mos dalin më të shesin buzë rrugëve apo trotuarëve. Unë mendoj se këta ata të paktën që folën janë të interesuar, por këta detyrimisht duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, duhet të jam i sigurt që ta trembe nga, po t'i themi fjalën kooperativ, po to në kote tanishme quen shoqërit bashkëpunimit bujqësor. Takime konsultuese për skemën e mbështetjes në buqësi janë zhvilluar edhe në rrethin e Dibrës.